Të ndëruar vëllezër dhe motra besimtare, Xhamia është djepi I qytetërimit islam dhe simboli më dalluës I këtij qytetërimi. Qofse në një vend shikohen minaret, qofse në një vend dëgjohen ezanet, atëherë e kuptojmë qartë se në atë vend jetojnë muslimanët dhe besimtarët. Xhamia gjatë gjithë historisë, përveç se ka shërbyer si vend ku njerëzit kanë gjetur qetësi shpirtërore dhe kanë kryer adhurimet e tyre të përditshme, ka pas edhe një rol shumë të rëndësishëm si arkitekt shpirtëror I qytetërimit islam. Të gjitha institucionet e kanë fillimin tek xhamia. Xhamia kanë qenë vendet ku besimtarët ku vendonin dhe bisedonin rreth problemeve që shqetësonin shoqërinë islame. Xhamia ka qenë vendi ku besimtarët zgjidhnin mos marrveshjet e tyre, xhamia ka qenë vendi ku besimtarët forconin vllazërinë, unitetin, e xhamia ka qenë vendi ku besimtarët edukonin brezat e ri të cilët rimëkëmbën njerëzimin. Xhamia e parë e cila është ndërtuar në sipërfaqen e tokës, e cila është më e vlefshme, është xhamia Qabeja e cila ndodhet në Mekë. Thot Zoti gjithësisht në Kur'anin famlart: Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lladhi bi-Bekkata mubarakan wa hudan lil-alamin. Xhamia faltore e parë e cila është ndërtuar për njerëzimin, është ajo e cila ndodhet në Mekë, që është e shenjtë që është udhëzim për gjithë popujt. Zoti gjithësisht e ka bërë Qabën pikë orientimi për gjithë besimtarët. Çdo njeri që falet, kur falet, e kthen fytyrën dhe drejtohet nga mezridi I haramit nga Qabeja. Zoti gjithësisht e ka bërë detyrim për atë që ka mundësi, kryen e haxhit, vizitën e Qabës dhe tavafin rreth saj. Një namaz I falur në Qabe ka vlerë më shumë se 100.000 namaze të falur në një vend tjetër. Xhamia e dytë e cila është ndërtuar në tokë është mezridi Aksa, kibla e parë muslimanëve, vendi ku profeti alayhi salatu sallam fali namaz natën e Isra's dhe Mirajit, e cila ndodhet sot në Palestinë, një vend që fatkeqësisht po vuan sot, ku po kryen krime mizore, po vriten djem, po vriten fëmijë, po vriten pafajshëm, po bombardohen shkolla, spitale, turpi njerëzimit. E Zoti u halet soft, e Zoti shpëtoft në kësë situatë. Profeti sallallahu aleyhi ve sellem ka qenë shumë I kujdesshëm dhe I zelshëm që kudo që shkonte të ndërtonte të xhami. Në Mekë nuk ka pas mundësi që të ndërtonte të xhami, mirë po një shtëpi e bekuar Darul Erkan e cila ndodhe në periferi të Mekës e kryen të këtë funksion. Pastaj me të shkuar në Kuba, ndërtoj xhamin e Kubas, me të arritur në Medinë, ndërtoj xhamin e Medinës, madje profeti alayhi salatu selam ka punuar vetë, ka mbajtur qerpiç mbi shpatullat e tij për të ndërtuar xhamin mesjidin e Bevit, xhamin e profetit sallallahu alaihi wasallam që ndodhet në Medinë. Dhe kjo xhami është xhami e shenjtë, është vend I bekuar. Profeti alayhi salatu selam kalon në librat e hadithit se profeti alayhi salatu selam I stimulonte ensarët dhe muhaxhirët të cilin po punonin në ndërtimin e kësaj xhamie me këto fjalë që shpërblimi I vërtet është shpërblimi I ahiretit, o Zot, mëshiroj ensarët dhe muhaxhirët, o Zot, mëshiroj besimtarët e Medinës dhe të Mekës. Madje në këtë xhami kur po ndërtoi Ammar ibn Yasirin, Zoti qoftë I kënaqur me të, po mbante dy qerpiç mbi shpatullat e tij. Kur sahabët e tjerë po mbanin nga një, kur shikoi profeti alayhis salatu wassalam Ammarin në këtë gjendje, e afroi pranë vetes edhe e pyeti. Pasi ja hoqi plurin nga flokët dhe nga rrobat e tij, tha: "O Ammar, kur gjithë shokët po mbajnë nga një qerpish, ti pse po mban dy?" Ammar ju përgjigj: "Shpresoj shpërblimin e dërguimit të Zotit, sepse çdo kontribut që hedhet në xhami, jep frytet përjetshme sadaka rrjedhëse." Dhe profeti alayhis salatu wassalam I kënaqur nga kjo punë e Ammarit, e të njëjtën kohë dhe I mërzitur për ngjarje që do t'i ndodhte Ammarit, dhe thotë: "Wejhaka Ammarin, yaktuluhu at-ta'ifatul baghiya, yaduhu ila al-janna wa yadunahu ila an-nar." Sa keq për Ammarin,
do të avrasin atë një grup rebelash, a i fton atë në gjendet, ndërsa ata fton atë në zjarë. Dhe Amari radiallahu anhu do të ndronë të jetë duke luftuar kra të drejtës, kra liut radiallahu anhu, Zoti qofti knaqër me të. Profeti sallallahu alaihi sallam i ka simuluar ndërtimin e xhamive. Profeti alaihi sallam ka dhënë si hariqër për ata që punojnë për ndërtimin dhe rimëkëmbjen e xhamive. Dhe ne si besimtar pikëspari duhet të vendosim xhamin në epiqendrën e jetës tonë. Sepse begatit e frekuentimit të xhamis janë të mdhaja. Pikë shpari fiton dashurinë Allahut. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, e habbul biladi lallah, mesajiduha, wa abghadul biladi lallah aswaquha. Vendet më dashur të Zotit janë xhamit. Sepse aty mësohet morali, aty mësohet besimi, aty mësohet e mira, aty largohen dhe pastrohen njerëzit nga e keqja. Nësa vendet që s'pëlqen më shumë Zotit janë rrugët. Sepse aty njeriu merr veset e këqija, aty njeriu e fund veten në haram edhe në gjuna. Thot njëri nga dietarët e mëdhej, Hasan el Basri, Zoti qoftë i kënaqur me të. Besimtari duhet ta ketë lidhur zemrën me xhamin. Sepse përfitimet e kësaj pune janë me të vërtetë shumë të mëdha dhe i radhit 5 zëra nga këto përfitime. Pikëspari thot besimtari i cili frekuenton xhamin fiton kënaqësinë dhe mëshirën e Zotit gjithësisë. E nga përgëzon profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili thot në një hadith, ku flet për ditën e gjykimit, ku flet për njerëzit që nuk do të gjejnë dot stre, dhe jep një siharis, thot në ditë vështirë, ku nuk ka hije dhe mbrojtje tjetër përveç mbrojtjes së Zotit, një nga grupet e shpëtuara që Zoti gjithësisht do t'i marrë nëpër kujdesin e tij është rajulun kalbuhu muallakun bil masajid, ai besimtar që ka zemrën të lidhur me xhamin. Frekuentimi i xhamis, hapat e hedhura drejt xhamis, janë sebeb që besimtarët i falin gjunahet. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith me të vërtet madhështor, përgjim shumë i madh për besimtarin. Ala dullukum ala ma yamhullahu al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Atë ju dërgoj ju, t'ju tregoj ju për disa vepra, me anë të cilave Zoti gjithësisht i fshin gjunahet dhe ja ngren gradë shpirtërore të njeriu. Isbaqul wudu al-makari wa kathratu al-khutaa ila al-masajid wa intidharu as-salati ba'da as-salah. Marrë abdesit të plot kur e ka të vështirë njeriu, hapet e shumë të hedhur drejt xhamis dhe pasi të falet një namaz të pritet namazi tjetër. Pastaj thot dietari i nderuar, në xhami besimtari gjen shokun e mirë. Në xhami njeriu gjen modelin e bukur. Në xhami njeriu gjen atë që e këshillon për të qenë mirë dhe e largon nga keqja. Sa shumë kemi nevojë sot për shokë dhe miq, të cilët na duan për hir të Zotit, të cilët na këshillojnë për hir të Zotit, të cilët na gjenden pranë kur ne gabojmë, na gjenden pranë kur ne bjem në vështirësi. Në xhami thotë ky dietar prap njeriu e ruan shikimin dhe dëgjimin e tij nga fjalët e këqija. Në xhami njeriu e njeh më mirë komshiun, e njeh më mirë besimtarin, jepet mundësia për të qëndruar afër nevojtarit, për të shërbyer të smurit. E siç e dim gjatë gjithë historisë islame, xhamit kanë qenë vend ku më së shumti është bërë bamirësia, funksion të cilët vazhdojnë ta kryejnë edhe sot. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtare, besimtarët e kanë për detyrë të ndërtojnë, të mirëmbajnë dhe të frekuentojnë xhamin. Kjo është veçori e dalluar besimtarve. Thot Zoti gjithësisë në Kur'anin famlart: Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Fa'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Me të vërtetë që e drejta për të përkujdesur për xhamin e Zotit është atyre të cilët besojnë tek Allahu, besojnë tek dita e gjykimit, e falin namazin, e japin zakatin dhe nuk kanë frikë askën tjetër përveç se Zotit, këto do të jenë nga të shpëtuarit dhe lutë Allahun Zot xhelal që të na bëjë prej besimtarëve të tillë. Mirë po, në mirëmbajtjen e xhamive duhet të kemi kujdes disa aspekte, të cilat janë shumë të rëndësishme. Aspekte të cilat e ndryshojnë xhamin nga çdo lloj ndërtese tjetër. Pikë së pari, kur besimtari ndërton xhamin,
duhet të ndërtoj duke pas si qëllim vetëm për të fituar knajsin e Zotit. Çdo pritshmëri tjetër, qoftë ajo për ndikim, qoftë ajo për influence, qoftë ajo për përfitime ekonomike, për përfitime politike, përveç sa e prishin sadakan që mund t'jave personi. Thot Zoti gjithësisht në Kur'an në famlartë, që wa anel mesajjidet lillah feletet u ma Allah e hada, me të vërtet që xhamit janë vetë për Zotin, prandaj mos adhuroni askën tjetër përveç Allahut në gjelan. E sot në Shqipëri, elhamdulillah, kemi besimtarë musliman të cilët kanë dhënë tokat, të cilët kanë ndërtuar xhami, por fatkeqësisht disa nga ata nuk tregohen të kujdesshëm. Kujtojnë akoma se xhamia është e tyre, prandaj dhe nuk e lënë imamin që të zhvillojë aktivitet ashtu siç duhet. Ajo që është kur besimtari ndërton një xhami, kur besimtari jep një ndihmë në xhami, kur besimtari jep një sadaka, ta pres shpërblimin tek Zoti gjithësisht e t'ia lëjë pastaj punën ati që e ka për detyrë për ta kryer atë. E dyta, mirëmbajtje e tyre nga, si thuash, kushtet fizike. Çdo sadaka e dhënë për xhami, me lejnë e Zotit është sadaka rrisë, se vabit të cilës i vjen besimtarit edhe pasit largohat nga kjo dunja. Dhe profetit sallallahu alaihi wasallam me të vërtet ka pas një dashuri të veçantë ndaj tyre që përkujdeseshin ndaj xhamive. Tërgojnë sahabe që në xhaminë e profetit në Medine ka qenë një grua e zezë e vjetër e cila ishte e varfër po shërbente e pastronte xhamin. Dhe kjo grua ndron jetë. Edhe i falin sahabe namazin e xhenazës dhe shkojnë e varrosin natën. Sepse atje në Arabia dhe natën i varrosin xhenazët. Dhe kur e vërin profeti alayhis salam mungesën e kësaj gruaje në xhami, pyet sahabët. I thonë, ku është filania që shërbente në xhami? Thonë, oj dërgumi Zotit, aja ndroj jetë, po ishte natë, nuk shqetsua. Dhe profeti a.s. mi thamë, qoni mua të këvarja saj. E quan të këvarja saj dhe ja falin e mazin e gjenazës. I kërkoj Zotit gjithësis që ta mshiroj këtë grua e cila i shërbende në xhamin e profeti a.s. Prandaj, kontributi dhëmë për xhamin, largimi i gjërave që e dëmtoj njerëzit tek xhamia, dhe çdo lloj përpjekje për mbajtjen e xhamisë me lenë e Zotit ka vlerë të madhe, ka dhe sevape shumë të madhe, sevape shumë të mëdha për besimtarin. Mi po ajo që është më rëndësishme është që të ruhet atmosfera shpirtërore në xhami. Prandaj besimtari kur vjen në xhami duhet përpiqet maksimum të mos e shqetësoj besimtarin tjetër. Qoftë me fjalët e tij, qoftë me veprimet që bën, qoftë në aromën e ushqimeve të ndryshme që mund të konsumoj, prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam i ka ndaluar disa veprime në xhami. E ka ndaluar besimtarin, për shembull, që ti çaj safet, i shqetësoj besimtarët e tjerë për të kaluar tek safi i parë. I ka thënë besimtarëve që është e papëlqyeshme që kur konsumon hudhrën ose qepën të vire edhe të falin në xhami, pa e pastruar të pakën gojën të që të mos e shqetësoj besimtarin tjetër. Profeti a.s. e ka ndaluar që të kërkojnë gjëra që mund të humbë dikush me zë të madh. E ka ndaluar tregtinë në xhami. Omer radiallahu anhu në kohën e vet, kur pa dy persona që po debatonin me zë të madh në xhami, që një nga sahabët dhe i thirri, atë e tha nga jeni, të tha jemi nga Taifi. Tha të ishit nga Medinja, doja të rregoja unë se çfarë dënimi kishit që ngritet zërin në xhamin e profetit a.s. Pse këtu është ambient ku vinë shumë njerëz, dikush ka hall, dikush ka shqetësim, dikush duron pak, dikush duron shumë, dikush dëshiron atë qetësinë shpirtërore dhe ne si besimtarë, si frekuentues të xhamis, e kemi për detyrë ta sigurojmë këtë lloj atmosfere xhamie në xhamin tonë dhe në ambientet kur falem. Pra xhamin duhet me mbajt larg nga çdo gjë e dunjas, e sidomos nga debatet, nga zënkat, nga gjërat që i përçajnë njerëzit. Zoti gjithësisht e ka bërë xhamin në vend ku njerëzit bashkohen, ku njerëzit falen bashkë, ku njerëzit të gjithë së bashku drejtohen drejt kiblës. Dhe profeti sallallahu alejhi dhe sellem shem kur flet për drejtimin e safëve dhe plotësimin e tyre thot mos i përçani safëve që mos u përçaj Zoti zemrat. Xhamia është vend ku besimtari siguron unitetin, paqen, qoftë me veten, qoftë me njerëzit e tjerë. Dhe profeti sallallahu alejhi dhe sellem kur na ka shpjeguar për xhamin, i ka shpjeguar me këtë fjalë thot: "Inna ma hiya li dhikrillahi was salati wa qira'atil Quran,
xhamit janë ndërtuar për të përmend Zoti, janë ndërtuar për të falë namazi, janë ndërtuar për të lexuar Kurani, janë ndërtuar për të folur dhe diskutuar gjërat që ndërtojnë ahiretin e njerëzit dhe lut Zotin gjithësisht që të na lidh zemrat me xhamit, të na bëjë frekuentues të rregullt të xhamive, të na bëjë nga ata të cilët i ndërtojnë dhe i mirëmbajnë xhamit, qoftë nga gjendja fizike, qoftë nga atmosfera shpirtërore. Amin, amin, amin.